Të ndërruar shikues, përshëndetje, jeni me edicion në lajmeve të orës 13 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në minutat në vazhdim do t'i njohim me informacionet më të rëndësishme të ditës. Është mbajtur sot takimi i parë i grupit punues për Institutin për Krimet e Kryera gjatë luftës. Kryeministri Albin Kurti thanë se instituti do të grumbulloj faktet për të gjitha krimet e kryera nga Serbia. Sipas tij, familjarët e viktimave kanë humbur besimin dhe ky është një rrezik që po na kanos dhe andaj duhet një angazhim më i madh në këtë drejtim. Tutje Kurti thanë se instituti duhet ta ketë linjën e vet buxhetore, duke shtuar se tashmë nuk e kemi luksin që të dështohet. Ministrja e Drejtësisë Albulena Haxhiu thanë se deri më tani ka munguar vullneti politik për adresimin e këtij problemi, duke shtuar se mbështetja e kësaj ministrie dhe qeverisë nuk do të mungoj asnjëherë. Serbia nuk e ka ndalur fushatën për të siguruar që njohje nga vendet që tashmë e kanë njohur Kosovën, pavarësisht zëtimeve të nënshkruara në shtëpinë e bardhë në Washington me datën 4 shtator të vitit 2020. Zyrtarë të Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe të Diasporës thonë se Serbia në vazhdimsi po dëshmon se nuk u përmbahet marrëveshjeve dhe vazhdon politikat e saj destruktive në raport me Kosovën. Ndërkohë, ata deklarojnë se çësia e Kosovës mbetet me gjithatë konstruktive dhe se qeveria e Kosovës është e përkushtuar dhe çdo ditë po punon me shumë seriozitet për forcim të subjektivitetit të ndërkombëtar të Republikës. Njohësit e të drejtave ndërkombëtare thonë se deklaratat kërcënuese nga autoritetet e Serbisë kanë për qëllim minimin e procesit të dialogut. Tutje, ata deklarojnë se Kosova duhet të ketë strategji të qartë kundër një fushate të tillë. Kryetari i Kuvendit Gleu Konjufca po qëndron për vizitë zyrtare në Shqipëri. Kryeparlamentari Konjufca ka përfunduar takimin me homologun Gramo Zëruqi, ku më pas ka mbajtur një konferencë të përbashkët për medje. Rruqi ka deklaruar se me kryeparlamentarin Konjufca, ndër të tjera, kanë diskutuar për forcimin e marrëdhënieve të dyja shteteve në fushën e diplomacisë për njohje të reja, ndërsa Konjufca ka vlerësuar lart kontributin e Shqipërisë, duke thënë se të dyja shtetet i kanë interesat e njëjta, pasi i takojnë një kombi. Ndarë së bashku të njëjtin mendim se duhet të nisim një rrasje diplomatike për të rivitalizuar procesin e jetës ndërkombëtare të Kosovës, sigurisht që në bashkëpunim me partnerët tanë strategjik. Ne si Shqipëri vlerësojmë shumë vizitën e fundit të zotit Palmer dhe zotit Lajçak në Prishtinë dhe në Beograd, si dhe kontributin e tyre për dialogun Kosovë-Serbi. Sigurisht që vlerësuam edhe dakordsimin për takimin e parë të parashikuar që do të mbahet në qershor të këtij viti midis kryeministrit Kurti dhe presidentit Vučić në koordinim me partnerët tanë strategjik. Sigurisht që ndajmë të njëjtën mendim që rezultati përfundimtar duhet të jetë një marrëveshje e detyrueshme ligjore që mundëson njëjën ndërsjellje të dy vendeve, antarësimin e Kosovës të Organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe në BE, si dhe trajtimin e drejt të minoriteteve në Kosovë, konform kushtetutës Kosovës. Asnjë fjalë nuk mund të përmbledhë në mënyrën më të plotë kontributin e madhë e të çmuar që Republika e Shqipërisë e ka dhënë në vazhdimësi për shtetin tonë, për Republikën e Kosovës. Prandaj nuk është e rastit që në shtetin tonë ekziston një traditë e etabluar mirë dhe e cila duhet vazhdoj që vizita e parë e parlamentit të Republikës Kosovës bëhet në Republikën e Shqipërisë. Dhe ne po e vazhdojmë këtë traditë të mirë të shtetit tonë. Ne kemi interesa të përbashkëta dhe të njëjta, me qenë se jemi një këmbë. Pra, populli shqiptar i Kosovës dhe populli shqiptar i Shqipërisë janë një këmbë. E të tillën mendoj që do ta kemi edhe politikën, edhe artikulimin e interesave tona të përbashkëta. Pra, me qenë se qëllimet i kemi të njëjta, në po këtë mos edhe sfidat i kemi të përbashkëta.
Vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me informacionet e tjera. Ushtruesi detyrës së drejtorit të Telekomit të Kosovës, Zeqir Kiçina, ka dhënë dorëheqje nga kjo pozitë. Zëdhënës i Telekomit Mendua Bazi ka thënë se Kiçina është larguar nga detyra për arsye shëndetësore, pasi gjatë kësaj jave do të ketë një operim të rekomenduar nga mjeku dhe ka qenë e pamundur që të vazhdojë tutje me udhëheqjen e kompanisë. Përveç Kiçinës, dorëheqje ka dhënë edhe zyrtari kryesor financiar i Telekomit Agim Matoshi. Pas këtyre zhvillimeve, bordi i drejtorëve me vendim unanim ka emëruar si ushtrues detyre të kryeshefit ekzekutiv, zonjën Burbuçi Hana dhe Fehim Kelmendin në pozitën e ushtruesit të detyrës të zyrtarit kryesor financiar dhe të thesarit. Ministri i Arsimit Arbriana Gavci ka raportuar në Komisionin për të drejtat e njeriut, ku diskutua dhe drejta e vajzave që të shkojnë në shkollë me mbules, si dhe çështja e personave të verbër dhe përfshirja atyre në shkolla. Sa i përket vijimit të mësimit të vajzave me shami në shkollë, ma Gavci thanë se kushtetuta e definon qartë këtë çështje. Që Kosova është një vend i njohur për tolerancën fetare. Dhe sikur se e përmenda, obligimi i jonë, i secilit prej nesh, është që të sigurohemi që të gjithë fëmijët e jenë në shkolla. Dhe në radhë të parë, sidomos vajzat. Që synimi im është që secili fëmijë dhe secila vajzë jo vetëm të shkojë në shkollë, por edhe të sigurohen siguri e mundësitë të barabarta të gjithëve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në mbledhjen e radhës ka shqyrtuar shpenzimet dhe rishikimin e buxhetit për këtë vit. Burim Ahmetaj, kryeshefi ekzekutiv i sekretariatit të KQZ-s, thanë se janë duke bërë përgatitje në kuadrin të zgjedhjeve lokale. Po ashtu sipas raporteve të KQZ-s, zgjedhjet e parakohshme kushtuan më pak se ato të vitit 2019, të cilat kishin kushtuar rreth 5.2 milion euro. Aktiviteti rëndësishëm në këtë aspekt është edhe përgatitja specifikave për forma zgjedhore dhe të listës përfundimtare të votuesve. Pra, Komisioni ka përgatitur këto specifika dhe të njëjtat janë të gatshme për të trajtuar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, pra në Këshillin për Operacionet Zgjedhore dhe më pastaj për të trajtuar në KQZ dhe miratimin e tyre. Po ashtu në kuadër të përgatitjes për zgjedhjet lokale, është aktivitet që është edhe në kuadër të planit të punës, është edhe përgatitja e skemës strukturore, pra organigramit të stafit jo permanent të cilët do të angazhohen në zgjedhjet lokale. Si pasojë një aksidenti të rëndë në trafik, dje në rrugën Feriza Ishtime, 4 persona kanë humbur jetën dhe një është në gjendje kritike në ÇKK. Viktimat janë prej moshës 12 deri në moshën 60 vjeç. Ndërkohë bëhet e ditur se një person është arrestuar dhe nga policia në ndryshimin e shkaktimit të aksidentit. Kryetari i komunës së Ishtimes Naim Ismaili ka shpallur të hënën ditë zi në këtë komunë në shenjë nderimi për 4 anëtarët e familjes Ramadani që humbën jetën. Kujtojmë se kohët e fundit numri i aksidenteve është shtuar, ndërkaq policia vazhdimisht po apelon te qytetarët për kujdes të shtuar. Ushtruesja detyrës së shefit të grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendos Jemi Moza Kusari Lila ka reaguar pas aksidenteve të fundit me fatalitet në Kosovë. Ajo në një postim në rrjetin social Facebook, a përthirje për kujdes dhe vëmendje nga të gjithë pjesëmarrësit në trafikun rrugor, duke thënë se rrugët e Kosovës çdo ditë po shënojnë viktima dhe të lënduar nga aksidentet e trafikut. Urgjentisht duhet të merren masa parandaluese. Në veçanti tani gjatë muajve të verës, ku numri i makinave në trafik shtohet dukshëm. Kujdes dhe vëmendje për gjithë vozitësit dhe kalimtarët. Jeta është e shtrenjtë të humbet në aksident trafiku, ka shkruar Kusari Lila duke ngushëlluar familjarët e viktimave. Po vazhdojnë procesi vaksinimit të qytetarëve të Kosovës me vaksinën kundër COVID-19. Bëhet e ditur se vetëm dje, deri në mesditë, janë vaksinuar 837 persona. Zyrtarë të institucioneve shëndetësore kanë deklaruar se nga fillimi i procesit të vaksinimit janë imunizuar 80.717 qytetarë. Procesi i vaksinimit në Kosovë ka filluar me datën 30 mars të këtij viti, ndërka qeveria së fundmi ka arritur marrëveshje me kompaninë Pfizer për sigurimin e mbi 1 milion vaksinave deri në fund të vitit.
Ndërkohë bëhet e ditur se në komunën e Prishtinës ka rënë numri i të infektuarve me virusin korona. Zyrtarët e kësaj komune thonë se janë 57 raste aktive COVID-19 në komunën e Prishtinës, ndërsa shtojnë se pandemia ka ndikuar që të mbesin brapa në realizimin e shumë projekteve. Prishtina është përballur me numrin më të madh të infektuarve me COVID-19 prej fillimit të pandemisë, por me rënjen e rasteve në të gjithë vendin, edhe kryeqytetin po e ndjek trendi i rënjes. Aktualisht kemi aktiv në komunë të Prishtinës vetëm 57 persona me COVID-19, edhe nëse vazhdon ky trend, po shpresojmë që shumë shpejt mund të vijmë ne si komunë e Prishtinës, por edhe Republika e Kosovës në një numër i jashtëzakonisht të ulët, edhe pse edhe ky numri është shumë i ulët. Nushi thot se komuna ka mbetur shumë brapa me projekte zhvillimore të planifikuara për shkak të pandemisë. Mesjerash, a i shtoj se nuk janë të koncentruar në zgjedhje lokale, por në realizimin e punve bugjetore. Po, ka pasë ndikim në kuptimin e mos realizimit të disa prej punve të planifikuara me që kemi pasë dhe stafin dukshëm të reduktuar në komunë Prishtinës. Edhe gjatë muajit nëntor, kemi pasë një pjesë të stafit të infektuar, posa qërishë në drejtorin e urbanizmit dhe të kadastrit. Brenda 24 orve janë raportuar 11 raste të reja me COVID-19 në Kosovë, nga 2074 testime të kryera. Në total, numri i rasteve aktive është 1198, ndërsa prej fillimit të vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës janë dhënë 80.126 doza të vaksinës. Të ndërruar shikues, ishte kjo të ra për këtë edicion të lajmeve. Për këto dhe informacionet më treja, do të kohemi në edicion e zgjeruar të orës 15:00. Qëndroni edhe më tutje me kanalet e radio televizionit publik të Kosovës. Nga unë dhe ekipi realizuesi këtë edicionit, mirëmbrëmje.